dhunë ndaj një të miture e cila më në fund gjen forcën dhe e shpre tek baba i saj, por tashmë në moshën 18 vjeçare. E vërtet është një lajm tepër tragjik. Ashtu si kur se dhe ju e përmëndit, pa tjetër që nuk, fatkesisht, nuk është lajmi vetëm, nuk është vizuar në lajmet e tjera, dhe tu të regohet edhe njerë, le të temi pjesa e gjithë kulturës që në mbasin, dhe gjithë dinamikave që zhvillohen, dhe që janë, le të temi, faktorët kryesorë, lidhkues, për shkaktimin e ngjarjeve të cilat me pasoja shumë tragjike. Zakonisht gjithmonë fëmijët kur abuzohet me fëmijët gjithmonë ndodh që është një afërm i tyre. Çfarë ndodh me një fëmijë? Pse e ka të vështirë ta shprehë që në fillim e kupton që po ngacmohet seksualisht? Pse ndodh gjithmonë që janë personat më të afërt brenda familjes? Është e çuditshme. Madje do më lindi pyetja, duhet të ruajnë fëmijët brënda nesh, apo jashtë nga komuniteti? Jetë e shume, shume mirë, Eri. Si pas studimeve, ato të regojnë që le të themi abuzimet seksuale ndodhin më shumë tek lidhjet e gjakut. Pra lidhjet e gjakut të shkallës e parë, të shkallës e dytë, dhe kryesisht fëmijët nuk e kuptojnë këtë gjë, këtë proces, sepse duke qenë se janë akoma fëmijë dhe truri i tyre nuk është i zhvilluar ai sa duhet, normalisht që nuk e arrin ta perceptojnë si proces. Por e konceptojnë si dhunë? E konceptojnë si dhunë apo as këtë nuk e konceptojnë? Varet nga niveli i zhvillimit. Nëse kemi të bëjmë me fëmijë, sigurisht që nuk e konceptojnë si dhunë, sepse shohin si dashuri aq më tepër që ne sot jemi rritur me atë idenë, duke qenë të afërmi tan, duke qenë njerëz që ne na duan shumë, ata na duan edhe i përdorin pak konceptojnë si shprehje të tepruara, si afrimitet, e konceptojnë si afrimitet, si ngrohtësi. Si afrimitet, si përpëdhelje, si lëndatime, të cilat sigurisht janë të tepruara. Edhe duke u rritur me këtë proces, ata nuk e kuptojnë akoma, po me rritjen e mosh, pastaj fillojnë që ta kuptojnë këtë gjë, por prapë është presioni shoqërisë ai që i pengon për të raportuar rastet.